saj dhe kërkohet hetim ndërkombëtar për të. Seanca nisi me një interpelancë të kryeministrit Rama, ndërsa tani vijojnë diskutimet e deputetëve. Do të lidhem me kolegun Ergys Gjençaj për ta bërë një përmbledhje të asaj që ka ndodhur deri në këto momente në parlament. Ergys, përshëndetje. Ole, përshëndetje. Seanca vijon me diskutimit nga ana e deputetëve të Kuvendit të Shqipërisë, pikërisht mbi projekt rezolutën e prezantuar tashmë, e cila ka marrë dhe dakordsinë mes palëve, mes mazhorancës dhe opozitës. Projekt rezolutë e cila do të hidhet në votim në fund të debatit parlamentar mbi situatën në Kosovë. Kryeministri Edi Rama pati një fjalim prej 90 minutash, ai u ndal, të themi, gjëre gjatë në situatën e tensionuar në Kosovë. Kreu i qeverisë, mund të them që sulmoi, mbati kritikat të ashpra ndaj Albin Kurtit. Kreu i qeverisë theksoi se paqja kalon përmes dialogut. Kryeministri Rama bëri të ditur dhe deklaroi qartë se Kosova është e fituara, por vetëm fituesit kërkojnë dialog dhe kërkojnë që të ulen në tryezën e dialogut për të fituar atë çfarë kërkojnë, ndërsa humbësit e luftës refuzojnë dialogun, duke nënkuptuar se Albin Kurti është ai i cili në këto momente po refuzon dialogun. Kryeministri Edi Rama u ndal në disa pika, së pari theksoi dhe mbështeti planin franco-german dhe po ashtu edhe propozimin për krijimin e asociacionit të komunave serbe me shumicë serbe në Kosovë. Sipas Ramës, pranimi i planit franco-german do ta shtyjë Kosovën dhe do ta bëjë atë të njohur ndërkombëtarisht, fakt i cili është qëllimi kryesor dhe madhor i Republikës së Kosovës, po ashtu edhe gjithë kombit shqiptar. Edi Rama deklaroi se ai ka pasur qëndrime të qarta për sa i përket Kosovës. Rikujtoi se Shqipëria nuk u linjëzua me deklaratën e Bashkimit Evropian, duke theksuar se kishte kërkuar nga Bashkimi Evropian që të dënohet sulmi terrorist i 24 shtatorit dhe po ashtu edhe vendimi i Beogradit zyrtar për shpalljen e zis kombëtare për të rëndët, për të vrarët terroristët e vrarë në Kosovë edhe grupin kriminal i cili bëri atë akt terrorist në 24 shtator në Kosovë. Kryeministri Rama theksoi se qëndrimi i tij nuk është për përfitime elektorale siç ndodh në Kosovë. Pra, duke riartikuluar një qëndrim, një kritik ndaj në adresë të kryeministrit të Prishtinës Albin Kurti. Kryeqeverisë më theksoi përsëri për sa i përket deklaratës që ai ka mbajtur në një intervistë për një media britanike, duke cituar përsëri veriu në Kosovës si toka e askujt. Kreu qeverisë shqiptare theksoi se tashmë kufiri veriu i Kosovës, kufiri mes Kosovës dhe Shqipërisë dhe Serbisë ndjes është i grisur. Edhe për këtë arsye ai theksoi nevojën e shtimit të forcave të KFOR-it për marrjen e kontrollit të veriut dhe vendosjes së stabilitetit në veriun e Kosovës. Sipas Ramës, forcat e policisë së Kosovës nuk janë të afta, nuk kanë mundësi për të bërë kontrollin e veriut të Kosovës e kësisoj nevojitet, sipas kreut të qeverisë së Tiranës, prezenca e shtuar e forcave të KFOR-it, të cilat i vlerësoi si ushtria e atyre vendeve që i sollën lirinë Kosovës. Kreu i qeverisë pati një fjalim të gjatë ku theksoi se Shqipëria nuk mund të luaj me dy porta. Ai, sipas Ramës, qeveria e Shqipërisë, Republika e Shqipërisë i mbron në çdo organizatë ndërkombëtare, në çdo prezencë, në çdo takim ndërkombëtar interesat e Kosovës dhe kombit shqiptar. Rama nuk la pa sulmuar dhe ironizuar edhe opozitën shqiptare, duke thënë se vjen një pjesë e saj vjen nga planeti i non gratave. Pas fjalimit të Ramës, pati edhe zërë nga opozita, Ervin Saljani e sulmoi dhe e kritikoi qëndrimin e kryeministrit Rama, duke theksuar se ai nuk foli për Kosovën, për mbrojti Serbin. Ndërkohë që ish kryeministri Sali Berisha deklaroi në sallën e seancave plenare se fjalimi i Edi Ramës ishte shkruar në zyrën e presidentit serb Vučić dhe përmes këtij fjalimi Edi Rama portretizoi Albin Kurtin tashmë në prag të procesit të Berlinit si djalli. Vijon procesi, vijon debati i parlamentar për sa i përket situatës në Kosovë dhe
cili do të finalizohet me votimin e projekt rezolutës. Tashmë është bërë qartë nga të gjitha palët që projekt rezoluta do marri votat e deputetve si të majorancës dhe të opozitës. Nuk mund të themi një orë eksakte se kur do të ndodhë ky votim, por nëse do t'i referohemi agjendës dhe vendimit të konferences e kryetarve, si pas të cili debati do të zgjas 5 orë, mund të themi që votimi mund të ndodhë prafërsisht rreth orës 15:30. Kështu që pritet të shohim votimin, pra numrat eksakt të votimit, sepse nuk kemi dilema për sa i përket qëndrimit të unifikuar të majorancës dhe opozitës në mbështetje të rezolutës së Kuvendit të Shqipërisë për sa i përket situatës në Kosovë. E kuptoj. Dikur rreth orës 15:30. Dakor, gjitha zhvillimet ne do t'i ndjekim live. Faleminderit për këtë background që na përsollët edhe një herë në lidhje me gjithçka ka ndodhur deri tani. Faleminderit Ergys, punë të mbar. Faleminderit juve.